Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg ka thënë se NATO-ja është e përkushtuar që të ruaj paqen dhe stabilitetin në rajon. Ai këtë deklaratë e bëri të mërkurën pas një takimi në Shkup me liderët e shteteve anëtare të Aleancës Ushtarake nga Ballkani. Pas takimit me kryeministrin e Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski, atë të Shqipërisë Edi Rama, presidentin e Kroacisë Zoran Milovanovic dhe kryeministrin e Malit të Zi Milojko Spajic, shefi NATO-s bëri thirrje që të hiqet dorë nga kërkesat për ndarje në Bosnjë-Hercegovinë, si dhe për vazhdimin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Stoltenberg tha se NATO-ja nuk sheh kërcënim të drejtë për drejtë ushtarak në rajon, por është e vëdihshme për një rritje të tensioneve në Kosovë edhe për kërcënimet për ndarje në Bosnjë-Hercegovinë. Ndërsa kryeministri i Shqipërisë Edi Rama në takimin e liderëve të rajonit ka kërkuar rritjen e pranisë ushtarake të NATO-s në Kosovë me qëllim të ruajtjes së paqes dhe të sigurisë. Qeveria e Kosovës ka marrë vendim që të bëjë shtyrjen e regjistrimit të popullsisë për vitin e ardhshëm. Kryeministri Albin Kurti tha se nga